Ismet Bellova, visaret e sportit shqiptar numër 1. Zot Nifetin e kam qytë mesia atletikës shqiptare. Dhe nuk është një gjë që kam luftu ta kërkoj me vështirësi, kam qenë shumë shpejt, sepse megjithmen në të gjithë pjesët e sjelleve të Zot Nifetit ka qenë tamam një mësus i madh, një mesi. Dhe kjo ka qenë gjëja më karakteristike e tij. Ka qenë natyra e tij e butë, dituria e madhe për shkencën dhe artin e sportit, arritjet fantastike, modestia e tij e madhe dhe në fund të gjithë i kishte pranë të gjithë nxënësit e tij që e doshin kaq shumë dhe e kanë nderuar kaq shumë, sepse dhe Zoti Feti ka bërë shumë për të gjithë. Zot Nifetin nuk mund të ndalte asgjë. Mu më lejonit ju bëj kompliment për këtë nisëm që kini marë, për të rikujtu, për të rivendos në memorin e sportit, emra të figurave që kanë dhënë për sportin, që janë nderu për mos me ilon në pjesën e harresës. Janë figure që kanë kontribu dhe kanë me punën e vetë, kanë vendos vetë vete, kanë vendos emrin. Unë kam qenë bashkë kohës, jo i moshës, por në sport në atë kohë. Ne kemi qenë tri sportista. Feti Dizari ka qenë mësus, i Shkodrës, po. Takoheshin me ekipet kombëtare. Takoheshin me garat kombëtare, me kampionatet kombëtare. Po ashtu dhe Ilia, pak më i ri sa unë moshë. E kemi njoft Zot Nifeti, thëshin, vajzat e Shkodrës, si njëri vërtet zotni, autoritar edhe i urt, i sjellshëm, t'imponon e respekt, profesionalisht pasionant, si shumë shokë të ati brezë, që kanë kontribute jo të vogla për sportin dhe veçanërisht për atletik. Unë jam i nderu të them dy fjalë për Feti Dizari. Ju falenderoj për ftesën që na bën. Personalisht, ndihem i nderuar dhe mjaft mirë, mjaft komod, që të rikujtoj dhe të rivlerësoj figurën e të nderit Feti Dizari, të kësaj legjende të atletikës shqiptare, i cili soli mënyra dhe metoda të reja të përgatitjes së vajzave jo vetëm të Shkodrës, por edhe të ekipit kombëtar të atletikës. Nxënësit e profesor Feti Dizdarit ishin nxënës qytetar, ishin nxënës me kulturë të madhe, ishin nxënës taktikisht dhe teknikisht të përgatitur mjaft mirë nga Indieri Feti Dizdarit. Të flasësh për Zoti Feti Dizdarin, duhet të rëmosh thellë në gjiruset e kujtesës së trurit. Duhet kërkosh thellë në ato sirtare, apo ato sepete, qofse mund t'i themi, të trurit, ku ruhen kujtimet dhe visaret më të bukra për njerëzit, kujtimet më pikante për jetën dhe shumë gjëra të tjera të cilat Zot Nifeti në bën apel për t'ja kujtuar ashtu si që janë gjërat. Zot Nifeti ishte trener pasionant, vizionar në shumë plane. A jo vetëm edukon të vajzat, jo vetëm këshillon të përshkëpus sa momente nga jeta e stërvitjeve, edhe të përbashta, por edhe në qytetin e Shkodrës. A i mi zë të njirur, paksa të njirur, e shikojnë duke këshilluar shakje nikën në ndrimin e Shkopit me mizujen durin. E shikojnë më poshtë duke i tërheqë vëmendjen të madhes Adile Dani që të ndërshon të tempin e vërpimit dhe të njitë e gjujit më lartë. Apo Luke Zefi, si ta kalon të stekën më racionalisht, sepse Luke kërcente me stilin gëshër, nuk kërcente me stil tjerë. Unë për vetëm time,
kam dy momente të bukura në jetën time sportive që lidhen me kujtimin dhe nderimin e profesor Fet Dizdarit. Në vitin 1962, në garat e Marsit, Zotin Fete po e ndiqte garë në kërcimis larti, gropa e të cilës, i të cilës, pra i kërcimis larti, ishtë në këndin jugor të qytetit, stadium qytetit shkollës. Mas i maroj gara, Zotin Fete afrohet, dhe me një dukat qytetare karakteristike shkodrane, më thot, djarë thot, po që se ti përshpejton tre apat e fundit të vrullit në kërcimis larti, me siguri dhe do të arrishë rezultatit larti. Dhe kjo profeci, në thonjësa, sportive, e Zotin Fetit u vërtetua 3 vjet më vonë, unë kërceva 2 metra. Pra duke pas sigurisht, duke për së vitin, por duke pas parësysh dhe këtë kështinë në Zotin Fetit. Apo në 110 metra me pengesa, në vitin 1966. Tre atlet ishin përgatitur shumë seriosisht për të thyrë rekord në kombëtar. Suleman Gragjevi, Fatmir Dibra, edhe unë personalisht. Ishim shumë të emocionuar, unë nuk kam parë emocione si atë ditë. Do më në spushoj zemrës rauri, vetëm bom dhe jetë. Fatmir Dibër nuk po mbushin me frymë dhe i kërkon pushim, thonë. Në kohë që ne do të ulëshim start. Në këtë kohë vjen Zotni Feti, i ndjerë Zotni Feti, dhe i thot Suleman Gragjevit, tërhiqje kam në majtë ma shpet nga pengesa. Dhe për të mos bërë bruto figurë, si të thush, që shiko se mund për përgratë, në tim, thot, hajt pra quna, ju prift e marë. Për mu kjo që një urim shumimat, që në fakt aty rekord ju thye me 10-et e pasaj ul fare të saj e që ki u përmjësun vazhdimisht këtë rekord. Por me Zotin Fetin kemi kujtime të bukura jo vetëm në mërdhenë sportive. Po Zotin Fetin ishë një edukator që kultivon të një kulturë dhe edukat të jashtë zakonshme këtë gjithë. Ke bashkë trenerët, ke sportistët, ke atletit, vajzët që stërvitesin nga Zotin Fetin ishën të admirushme. Jo vetëm për teknikat larta sportive, edhe për taktik veprimin atë. Por dhe në komunikim me djemët, me atlet ishin të gjithë në adoleshenca, moshë e rrezikshme. Por të gjithë u përshtatën kaq mirë me edukatën e profesor Fetit, sa që edhe sot e këtë ditë, shumë edukimin në vetvete i kemi edhe nderë për ti. Por Zoti Feti shkonte në garat lokale në shkollë, shkonte në garat e shkollave, shkonte në garat e kooperativeve bujqësore, dhe kërkonte, shikonte atletet të talentuara e cilët mund premtonin në sport. Dhe shkonte në familje të vajzëve dhe i binte derës. Apo ma boni halat vajzën tuj me stërvit për Zotin Fetin. Dhe çuditërisht asnjë familje shkodrane, jo vetëm që nuk kundërshtoi, jo vetëm që nuk i tha çka bën ky burr kështu, por ja dha me dëshirë të madhe dhe Zotin Fetin e stërviti, e bëri kampion dhe rekordmen e kombëtare, edhe edukoi me një edukat qytetare të admirueshme. Edhe një moment tjetër duhet kujtoj. Në garët e Vlorës, jemi mas viteve 66, profesor Indieri Belur Hatibi, tjetër ikon i atletike shqiptare kërë, Indieri Minella Kapo, tjetër organizator i fuqishëm i sportit shqiptar dhe në mënyrë veçantë atletikës, kanë bërë një leksion për stërvitin e David Emery. David Emery ishte një 400 metrist angles, që një atlet i madhë. Mi bo, ishte një farë hile e aty, që ishte marë materiali gatshëm, ishte përkëthy dhe po na e transmiton dhe neve. Zotni Feti pati kurajon dhe ungrit. Dhe po ju mëre Zotni, tha, vetëm materialet gatshme, por nuk kemi ne mundësi të studiojmë djemë tanë si Suleman Gragjevi dhe të tjerë, që si arritin të rezultate. Kjo u bëshkap për një debat jashtë zakonisht madhë nërmjet atletës, nërmjet sportistës, nërmjet të tjerëve. Ai vetëm punon me kolegët e ti, me atletët dhe Muni dhe Djersa shënrohin në kampion, rekordmen Shqipnisë. Unë quhëm Shaqe Nika. Kam fillu sportin në moshën 14 vjeqe. Zbulimi jem është bakën a bon një kras mes shkollës të Jordanisja. Kam zanë danën e parë. Masë nëj, është bon një kras mes shkollëve, edhe aty kam zanë danë parë. Ka ardë Zotni Feti në shkollë, është prezentu, jam trajneri atletikës, kam dëshirë me të marë. Po si koha jo në vitet 60, fanatizmi që ka kanë shkodër, në atë kohë me dalë në me kilota, ishte një, me thonë drejtë, një, me thy një koncept shumë, shumë të marë.
vajza tona, atlete tona, janë femnat e para, tu ja fidun prej Marie Ranzit, Kjara Pacit, Pina Thanit, Pina Hargjit, të të tjere, kena ba një emancipim shumë shumë të fort dhe shumë thell për vajzën Shkodrane. Ka zëni feti, ka bisedu me printe mi, me babën, me nanën, me të ndrejten, moment e para ka, kanë pas hezitim. Se të oshin me qit vajzën, në kilota, ishte një tymje konceptit. Këtë ka në agja jenë. I ka thonë, këtë vajzë ma leni mu, janë njëfë kapacitetin, janë njëfë karakterin shumë shumë të forë që ka, pra ne kjo do të shkojmë në dore dhe në besin e zëtë një fetit. Kam bëgar me Jolanda Balash. Ajo në atë kohë e prekte, portën e futbolit e prekte me kam. Unë isha shumë e vogël, e dopt, fukaralek me që u sheshim ne. Bile një kurizitet për dhe, kena pas një garë në Shkoder, ndere kam hangër buke kas, me sinceritetin matë më dhe. Edhe kam shku, e kam thuj rekordin e 400 metrëshit. Me cëtë një fetin, ka kanë një lidhje, ka që në musht, ka që sinqert, ka që amel, sa ashtë të fështirë mu shprej me fjallë. Zëtë një feti për ne ka kanë, bab, vla, tra njerën fush, kurse jashtë fushit ne kena pas, njeri unë ton, i familje, si me thamë. Zëtë një feti unë, pa thamë, kam konsideratën, a i njeri tash nuk jetër ma, por në menja dhe zemra jo ndirë sa të dhesim me do qëndroj, një pjesë të zemrës tonë me gjithë pjesëtarë të familjes tonë. Ai nuk heket kur prej zemrës tonë. Ne ka të rajtu në një mënyrë që asë një trajner i tonë ekipeve, si ne ka të rajtu zëtë një fetin e nga gjitha problemet. Dhe nësajet zëtë një fetit, ne kemi në arritur në jetë, kryojmë familje shumë shumë të mira, nër familje, ta mën familje që shnoshta me bazat të moralshme, nuk di që me thonë, një familje të mrekullushme. Zëni feti në ashtë interesu bile për shkollën, edhe për punën në ashtë interesu shumë shumë shumë. Po thëmë, në stadium e kena pas trajner, ma stadiumit e kena pas prim. Prim, bab, dha, motën, me ta nuk di që me ta. Zëtë një feti ka ka një figur që nuk i vjen ma Shqiptis për me. Asë s'ka pas për para, asë nuk ka, asë nuk do t'i vin një zëtë një feti dytë. Jam Mimoza Meta. Që e vogël, më ka pëlqy me u marrë me sport, sidomos me sportin atletikës. Në atë kohë kur na bashkim fizikultur, ishte një njeri shumë i nderuar, shumë i respektuar, që vite vazhdimisht në shkollave kontrollonte për me gjetë atlet ose atlete për me përfaqësu ekipin e vllaznisë. Po kush ishte ky njeri që më përzgjodhi? Që më njofti. Ky ishte zotni Fet Dizdari, nga një familje shumë e mirë shkodrane, një njeri shumë i ndershëm, një bab shumë i mirë, që kishte një familje, kishte një gru shumë të mirë dhe kishte fëmi shumë shumë të mirë. Edhe më vazhdimisht më thote, bashkë me motrën te me Valdetin, se të dyjave në ka kërku, thote, do të vi në shpi dhe do t'ju kërkoj, se unë kam ba sport me babën tuj, unë e njëf babën tuj, dhe me siguri nana juj do të më lejojnë që të vini e të bani sport me mu. Dhe një ditë prej desh erdhi në shpite. Une u taku me mamën teme, se unë kisha vetëm mamën edhe gjyshen, dhe na kërkoj të dy motrave për me vazhdu sportin, me fidhu sportin, të i na pas në mikqyrje, si kur është baba jonë, dhe në fakt një ashtu ka kenë.
gjatë gjithë kohës, që na di që na ka marrë ditën e partë sportit dhe deri ditën e fundit që e kam lanë, unë Fedizdarin e kam njoftë si babën tem, për arsye se unë babën nuk e kam pasë. E, kush ishte Fedizdari? Fedizdari ishte një njeri i shkëlqym, një njeri në radhë parë i ndershëm, që çdo familje ja hapte derën dhe i thotë mirë se erdhe, dhe i lete ndorë vajzen ose djalin, që në atë kohë ishte një gjë shumë e zorshme, dhe nuk u shqetësua edhe me sy aq të mirë për me bë me zhvillu sportin. Pra ai ka qenë aq i mirë sa të tjerët ja kanë besuar gjithë fëmijët e tyre. Ne jam rrit edhe gati edhe kur jam feju kam qenë bashkë me Zotin Fetin. Unë s'kisha pa në herë njëri matë mirë, s'kisha pa në herë njëri matë dashtën, njëri që të respektonte dhe respektoshim, njëri që të këshilonte, që në matë gjithmonë afer, na kena kena një grupë vajzash, 10 vajza, kena pas një ekip shumë të mirë, sa edhe djent, a i kishte eduku që në vajzat në donin si motrat e tyne. Pra, një ekip që s'kena pas kur të këqia, veç të mira dhe jena dashtë të aman si motër e si vla. Zotni Feti në sport është figura më anëritur, më marrë mendje se mund t'ja kalojnë kush mund të ketën, si përjashtojnë gjithë janë shumë të mirë, derisa kanë ekipe, kanë gjana, po si ai nuk do t'ishte gjithë në asë një vend të Shqipnisë, po thamë. Gjithmonë ka kënë pranesh, në ka këshillu, në ka marrë me vedi, në ka ashtë interesu ku parrim, si parrim, me ka parrim, me ka pa flasim.